Me ja bo një pagë, të paktën sa kamarierët në Gjermani. Mos me sfidu një ushtar, profesionist, që është luftëtar, a një ushtar i shërbimit detyrueshëm s'mund të jetë luftëtar. Pra, një luftëtar të gatshëm për të sakrifikuar për misionin e ushtrisë, po e detyrojmë me e sfidua e veten për një pagë kamarierët në Perëndim. Me gjithë një na dim se largimet nga forca bëhen për shkak të kushteve të shërbimit. Sepse hyrja në forcë bën nga një motiv i lartë, një dashuri e mbrëmshme që e merr të shkolla dhe një patriotizëm të familja dhe një patriotizëm i madh për shtetin që e merr të shkolla të edukimit. Dhe largimi një ushtarak me heqë uniformën mbi trupin është sfidë shumë e madhe. Prandaj largimi ka ardhur vetëm si rezultat i shkaqeve ekonomike, sepse kanë hyrë gjemtri dhe ndërkohë jeta vazhdon duke u marrë me të familje. Edhe një pagë mizerie, siç ka qenë deri tash, apo për shkak të zhvillimeve, inflacionit, rritje çmimeve, ja po mundson mbijetesën familjare, shportën familjare ja varfëron shumë. A ka ndonjë strategji që ky ushtar që po largohet sepse ka vetëm 588 euro? Mi u bo paga dhe përshkoj në Gjermani, jashtë, në Zvicër, nuk po rinë Kosovë, pak e në ta që në Kosovë. Vetëm në ai që ka në interes dhe po në i pagë më të modhe, me ja u bo një pagë, të pak të nësa kamarierë në Gjermani. Mos me sfidu një ushtar, profesionist, që është luftëtar, a një ushtar i shërbimit detyrueshëm s'mund të jetë luftëtar, pra një luftëtar të gatshëm për më sakrifiku për misionin e ushtrisë, po e detyrojmë me e sfidua e veten për një pagë kamarierë në Perëndim. Me gjithë një shtoj sa edhe porrëçesin politik që është hapur për shumë. Por ushtria duhet të është në formim dhe nuk duhet të shqetësohemi a kem na kapacitete me don për ballë Serbisë atje se na jemi në proces formimi. Ktu ka një forcë ndërkombëtare mbi një rezolutë Këshillit të Sigurimit të Kombëtar Bashkuar. Ku është 2044 që ka mandat me rujt pa cenu shmërin e trajturit dhe ambjentin e sigur. Pse ata dalin nga përgjësia dhe sërin nivellin përgjësis e ndonë në 24 shtatori, kjo nuk është në targin e ushtrisë Kosovës me undia të përgjësit.